Edhe zona Vigmelos ka pasur problematika se i takon përmbytjeve. Si pasojë e vërshimit të ujrave janë përmbytur 10 hektar tokë të mbjella kryesisht me ullin, të cilat janë shkatruar plotësisht së bashku me prodhimin e tyre. Sy dika atje, as nis me boj herë në pranverë, as lajt për gjys, as thy krejt, ullit toni ki blok 3 hektarin gjithsojt, 52 janë të mit, 150 roj, as shkar kush me i pa me sy, pa që në ju që erë me i pa, deri në majet ullinit, sa shduk, djenë nuk ashtë duk as një ullin, veç krejt uj, i ka thy, i ka shkull, i ka rzu, i ka mush me lëm, për mytë ashtë dhe e tjera, po jo në kësaj natyre. Vetëm unë, si person, i kam pas 25 kintal, 30 kintal ullin majen, nështë se marra si kokër. Këti të prurje, si vinë me mija me tërkup, na kanë bërë damet kësëdërushme në sin në ullin, sin blektori, të gjitha gjanat. Na kanë shkatëru totalisht, nuk ka vjetë i parë. Çdo vit e këtë punë këna na. Banorët akuzojnë autoritetet që nuk kanë marrë masa për riparimin e digës, e cila sipas tyre shkakton përmbytjet në Vaudejës. Se kësaj natyre është 2000 tareshin. 2000 tareshin apo i ke përmbytje. Edhe tesh mas 22 vjeç vazhdon prapë përsëritet, asnjë mas nuk marr kush. Vjen një fadrom, i herën vjet, një fadrom punon 2 ditë, shkon punë vet, puna pa kryme. Ash punu keq kur apo diga. A thy herën e parë e kanë bërë keq digën, edhe a thy për herë 2 diga, edhe na ka bërë damin më të madhin dhe kokër legu si na kanë marrë ato si sa thy diga. I kanë marrë sipër, nel vigu. Ne na lajë më zum, vetëm i marr na poshtë i kanë marrë tjerë sipër, kanë qenë mal. Pas përmbytjeve pritet që të ngrihet një grup pune nga Bashkia Vaudejës për evidentimin e domeve në terren.